Petrit Vasili do të mbaj postin e kryetarit të lëvizjes socialiste për integrim. Kjo u bë ditur nga Ilir Meta, kryetari i kuvendit në detyrë i cili e la këtë post, pasi u zgjodh për të patur rolin e presidentit në 5 vitet e ardhshme, vetëm 2 ditë më parë. Petrit Vasili do të mbaj postin e kryetarit të lëvizjes socialiste për integrim. Kjo u bë ditur nga Ilir Meta, kryetari i kuvendit në detyrë, i cili lë këtë post pasi u zgjodh për të patur rolin e presidentit në 5 vitet e ardhshme, vetëm 2 ditë më parë. Nga dita e sotme, unë çlirohem nga çdo lloj raporti partiak me Partinë Socialiste dhe drejtuesit e saj, lidhur me raportet midis koalicionit, pasi të gjitha këto kompetenca do t'i kalojnë zotit Vasili dhe forumeve drejtuese të lëvizjes socialiste për integrim. Do ta mbaj premtimin që vazhdoi që dokumentin e lëvizjes socialiste për integrim do ta dorëzoj vetëm 24 orë para betimit si presidenti i Republikës. Në një komunikim me gazetarët, Meta u shpreh se synimi i tij është takimi me kreun opozitës Lulzim Basha për të arritur zgjidhjen e ngërçit politik në vend. Nga nesër unë nuk jam kryetari i lëvizjes socialiste për integrim, nuk jam në asnjë forum të lëvizjes socialiste për integrim dhe jam i angazhuar të takoj me kryetarin e opozitës Zoti Basha dhe me çdo përfaqësues të opozitës që ka dëshirë. Unë besoj se është shumë e rëndësishme për lëvizjen socialiste për integrim dhe për gjithë forcat pjesëmarrëse në këto zgjedhje që të jenë pjesë e një procesi model demokratik, legjitim, gjithëpërfshirës dhe që ky të jetë i proces të shërbejë të ardhmes së vendit. Ilir Meta, prej vitit 2004, që kur krijoi partinë Lëvizje Socialiste për Integrim, ka qenë një shpeshherë personi i cili ka arritur të sheshoj ngërçet politike në momente të caktuara të politikës shqiptare, duke bërë protagonist kryesor në zhvillimet më të rëndësishme.